Këta lider e drejtojnë Shqipërinë prej 30 vitesh. Këta e të gjithë të tjerët flasin për lirinë e votës. Të gjithë akuzojnë për vjedhje votash. Asgjë tjetër veçse votën e lirë. Në fushën e betejës sonë për zgjedhje të lira të ndeshme, tash 2 vjet. Te vota e lirë nis çdo gjë. Po kush i vjedh votat? Kush i blen ato? Cili përdor pushtetin duke ushtruar presion për të mbushur kutitë e votimeve? Të gjithë kanë provuar pushtetin dhe e patën mundësinë të bëjnë reforma për të garantuar lirinë e votës. Kanë shtruar tryeza bisedimesh e kanë nënshkruar marrëveshje për votën e lirë. Është një ofertë për ta ngritur komisionin parlamentar 1 orë më parë dhe vetëm me ngritjen e këtij komisioni parlamentar ne fillojmë paralelisht punën për reformën zgjedhore. Kjo është oferta jonë, do të jetë në dispozicion dhe të gjithë medias, kopjen time të vetme sigurisht do t'i jap problemit tim të vetëm. Zoti Kryetar, unë ju garantoj se do ta shqyrtoj me seriozitetin dhe interesin më të madh ofertën tuaj. 12 komisione bipartizane janë ngritur gjatë tranzicionit për reformën zgjedhore. I 13-ti është Këshilli Politik, përpjekja e radhës për të bindur shqiptarët dhe ndërkombëtarët se po bëhet një reformë reale në sistemin zgjedhor. Që nga sot fillon puna e përbashkët mes përfaqësuesve të Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe përfaqësuesve të opozitës me qëllim gjetjen e një konsensusi. Ky këshill i autorizoi përfaqësuesit politikë dhe ekspertët që të operojnë me konsensus. Ky këshill që funksionon prej disa muajsh drejtohet nga Damian Gjiknuri i Partisë Socialiste, Oert Byrykbashi i Partisë Demokratike, Rodina Hajdari e Opozitës së Re dhe Petrit Vasili i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por historia na tregon se sa më shumë shtohet numri i komisioneve bipartizane, aq më shumë rritet edhe babëzia për të grabitur votën. E aq më poshtë zbret niveli i demokracisë në vlerësimet përfundimtare pas procesit të votimeve. Sepse të gjitha raportet e ndërkombëtarëve përfundojnë me tokfjaqin magjik që i jep hapësirë për justifikime humbësve dhe arsye për të festuar fituesve. U hodh një hap përpara në drejtim të zgjedhjeve të lira, por ende ka shumë për të bërë. Chairman and Excellencies, ladies and gentlemen, thank you very much for coming and good afternoon. We're here at the invitation of the government of Albania. Në të gjitha proceset e votimit të cilet janë zhvilluar që pas zgjedhjeve të para pluraliste të 31 marsit 1991, është provuar se asnjë reformë në sistemin zgjedhor e asnjë ndërhyrje e ndërkombëtarëve nuk e ka dalë të zgjidhë problemin e madh që ka Shqipëria me vjedhjen e votave. Energjia, organizimi, sponsorizimi dhe gjithë shfaqjet spektakolare gjatë fushatave zgjedhore nga kjo klasë politike shpenzohen për të grabitur sa më shumë vota dhe përmes grabitjes së votave të sigurojnë pushtet për të grabitur shqiptarët. Njësimi pushtetit me shtetin për paran dhe riciklimi pushtetit përmes shtetit dhe paras. Lam të mirë për pushtetit sa vjetë, demokraci e shtetit drejtës. Lam të mirë liri për të gjithë dhe baraziet gjithë për para ligjit. Lam të mirë padyshim, liri e votës, e numërimin ndershëm i saj. Kështu vendi kthehet në një skenë mbyllur, tamam si ato shkretëtirat gjëra demokratike, kur pavarësisht vullnetit popullit, zgjedhjet i fiton pushtetin dhe opozita parlamentare kthehet në një dekor demokracie. Akuzojnë, por vetëm kur janë në opozitë. Vjedhja e votave e trashëguar që nga sistemi diktatorial dhe e pasuar me mënyrat e reja të joshjes me vende pune apo kërcënime mbi votuesit, është e keqja më e madhe që na përndjek, duke shuar çdo shpresë për të krijuar një parlament legjitim, që mund të forcojë themelet e një shteti me institucione demokratike.
75 vite më parë, më datë 2 dhjetor 1945, Shqipëria e dominuar nga komunistët hyri në zgjedhje për të përcaktuar sistemin politik që do të qeveriste vendin. Diktatori Enver Hoxha u zgjodh në krye të Frontit Demokratik, e vetmja forcë politike që merrte pjesë në zgjedhje dhe që përbëhej kryesisht nga komunistët, të cilët nuk kandiduan në emrin e partisë, pasi nuk gëzonte mbështetjen e nevojshme për të fituar. Çdo votuesi i jepej një kokër për të votuar dhe vendoseshin 2 kuti, ku njëra përfaqësonte kandidatin e frontit, ndërsa tjetra ishte bosh. Nëse votuesit lëshonin kokrën në kutin bosh, pra kundër frontit, zhurma e kokrave në bazën metalike të kutisë i ekspozonte ata ndaj hakmarrjes së kandidatëve që e kishin fitoren e sigurt pa asnjë konkurrent. Si përfundim, Fronti Demokratik fitoi me rreth 93% të votave dhe u evidentuan qartë kundërshtarët politik të Partisë Komuniste, të cilët muajt e vitet në vazhdim do të priteshin e burgoseshin. Pas këtij momenti, Shqipëria u nënshtrua sistemit diktatorial deri në vitin 1990. Gjatë kësaj kohe nuk pati zgjedhje reale. Vetëm votive masive për Partinë Shtet, Partinë e Punës së Shqipërisë, që e mbajti Shqipërinë të izoluar për 46 vjet. Në dhjetor të vitit 1990, lëvizjet studentore quan në rënien e diktaturës komuniste dhe shpalljen e pluralizmit politik. Më 31 mars të vitit 1991, u zhvilluan zgjedhjet e para pluraliste në Shqipëri. Në garë ishin komunistët në siglën e Partisë së Punës së Shqipërisë, ndërsa përballë tyre, partia e sapo formuar demokratike e përbërë nga intelektual të angazhuar në zhvillimet për ndryshimin e sistemit. Zgjedhjet i fitoi Partia e Punës së Shqipërisë. Opozita e mbështetur nga faktorët ndërkombëtar që tashmë po monitoronin ndryshimet e sistemit në Shqipëri, nuk i pranoi zgjedhjet dhe një vit më pas, Shqipëria shkoi në zgjedhje të parakohshme. Më 22 mars 1992, Partia Demokratike i fitoi zgjedhjet, pas 4 viteve të para të qeverisjes nga një forcë politike e re dhe pa përvojë politike, erdhën zgjedhjet parlamentare të 26 majit 1996. Presidenti Sali Berisha dhe mazhoranca demokratike organizuan një proces zgjedhor që u cilësua plotësisht i manipuluar dhe u bojkotua nga opozita socialiste qysh në ditën e votimeve. Zgjedhjet nuk u pranuan nga opozita dhe u kontestuan edhe nga faktorët ndërkombëtar. Një vit më pas, Shqipëria u përfshi nga kaosi i ngjarjeve të vitit 1997. Në mars të atij viti, Presidenti Berisha mblodhi tryezën e partive politike, nga ku u vendos të shkojë në zgjedhje të parakohshme. Tryeza e 9 marsit përcaktoi edhe disa rregulla të shpejta për procesin zgjedhor të qershorit të atij viti. Zgjedhjet e vitit 1997 u fituan me rezultat të thellë nga Partia Socialiste dhe kryetari i saj Fatos Nano u zgjodh kryeministër. Pas 4 viteve, socialistët duhet të menaxhonin procesin zgjedhor të radhës, atë të vitit 2001. Ky proces u drejtua nga kryeministri socialist i kohës Ilir Meta dhe mbahen mend gjithashtu si zgjedhje të manipuluara ngjashme me ato të 26 majit. Ende nuk vije re ndonjë ndryshim në mentalitetin e liderëve për të garantuar votën e lirë. Në fshatin Dushk në rrethin e Lushnjës dolën 11 deputet nga një numër i vogël zgjedhësish përmes kalkulimeve të bazuara në marrëveshjet e partive politike, që zhvlerësonin plotësisht procesin zgjedhor. Opozita bojkotoi parlamentin dhe pas një marrëveshje për zgjedhjen e krizës, u ngrit komisioni bipartizan për reformën zgjedhore që drejtohej nga socialisti Ylli Pufi dhe demokrati Jemin Gjana. Proces që do të përgatiste procesin e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2005. Para se të vinte në pushtet në fushatën për zgjedhjet e 3 korrikut 2005, Berisha kishte premtuar ndër të tjera edhe reformimin e sistemit zgjedhor dhe garantimin e votës së lirë. Ne zotohemi që mandat e ardhshëm, shqiptarë të votojnë si gjithë qytetarët e Europës në një proces të zgjedhor të lirë dhe të ndershëm. Ajo që ndodhi ishte marrëveshja e prillit të vitit 2008, ku përmes ndryshimeve në kushtetut, ndryshoi edhe sistemi zgjedhor që në bazë të tij ka listat e mbyllura. Ky sistem i dha pushtet të pakufizuar kryetarit e partisë.
Berisha nuk e kishte këtë nevojë sepse nuk pati asnjëherë grupe kundërshtare në parti. Ndërkohë që marrëveshja erdhi si nevojë e kryetarit të ri të opozitës Edi Rama, i cili me anë të këtij sistemi vuri kontroll të plot mbi Partinë Socialiste, duke përjashtuar të gjithë kundërshtarët dhe fraksionet që kishte gjetur aty. Sistemi i ri zgjedhor ishte një pikë these negative në zhvillimet e zgjedhjeve në Shqipëri, sepse do sillte pasoja të pariparueshme në cilësinë e parlamentit shqiptar. Lëvizja socialiste për integrim e drejtuar nga Ilir Meta, parti që ishte themeluar vetëm 4 vite më herët, i kundërshtoi fort ndryshimet në kushtetutë. Ne kur s'mund pranojmë dhe nuk do të bëjmë asnjë kompromis me atentatin kushtetues të 21 prillit. Sepse për ne, parimi i ndarjes së pushteteve është i shenjtë, është jetik, është vetë vija ndarëse midis demokracisë dhe diktaturës. Ilir Meta me deputetët e tij dhe disa deputet të partive të vogla hynë në grevurie në sallën e Kuvendit të Shqipërisë. Greva atyre nuk u përfill nga Berisha e as Rama. Dhe ndryshimet në kushtetutë u miratuan në Kuvend në 21 prill 2008. Ilir Meta dhe deputetët e tjerë të grevës së urisë kundërshtuan me dhunë marrëveshjen PDPS për ndryshimet në kushtetutë, por nuk ja dolën të ndalnin miratimin e saj. Një vit pas marrëveshjes për ndryshimet kushtetuese, erdhën zgjedhjet e vitit 2009, kur Edi Rama hynte në garë për herë të parë, duke kërkuar një mandat qeverisës, garë që e humbi edhe pse nuk e pranoi humbjen. Rama ndërmori aksionin hap kutit ose largohu dhe premtoi se kur të vinte në pushtet, do të dënonte me burg të gjithë ata që kanë prekur apo do të guxonin të preknin votën e shqiptarëve. Hap kutit ose largohu. Kjo do të jetë kryefjala e protestës sonë. Protesta e do shtrihet të gjithë Shqipërinë përmes një opozitarizmi që do të jetë kudo ku shqiptarët përballen me pushtetin e skeqjes, me pavarazinë shoqërore që thellohet e me arrogancën shtetërore që theksohet, sepse ka rënë shteti i drejtë. 4 vite më vonë, në qershor të vitit 2013, Edi Rama dhe aleatët e tij i fituan zgjedhjet. Në sallën e Kuvendit të Shqipërisë u ulën 65 deputet të Partisë Socialiste, ndërta edhe disa deputet që shpejt do ta linin mandatin për shkak të së shkuarës së tyre kriminale. Deputetët miq të Edi Ramës u detyruan të japin dorëheqje shpejt, pas publikimit të dokumentave që vërtetonin akuzat e drejtësisë së vendeve të Bashkimit Evropian, duke nisur nga akuza për trafik narkotikësh e deri tek përdhunimet. Për këtë arsye, Parlamenti miratoi një ligj të posaçëm, dekriminalizimin, që shërbeu për të pastruar kryesisht Partinë Socialiste nga njerëz me të shkuar kriminale në parlament dhe bashki. Ben Blushi ishte një prej deputetëve socialistë në atë kohë që e kishte denoncuar këtë fenomen. Në çdo vend botës ka njerëz që shkojnë nga detyra në burg. Edhe kjo ndodh rëndom. Po vetëm në Shqipëri ndodh që nga burg të vjen detyrë publike. Dhe kjo çudia në këtë vend. Që ata që janë detyrë edhe abuzojnë, ata nuk ndeshkohen. Ata që kanë qenë në burg dhe vinë detyrë publike, ata nderohen. Ky pra është standardi jon, për fat keq. Edhe ky është dëmi më i madh që rilindja i ka bërë Shqipërisë. Ky është dëmi më i madh që rilindja i bëri Partisë Socialiste të Shqipërisë. E detyroi të mbrojë ato që nuk mbrohet. E detyroi që të mbrojë ato që duhet ndeshkohen në fakt. Nëse sot ti je socialist, do thot mbrosh përdhunimin, mbrosh dhunën, mbrosh trafikun, mbrosh vesin. Unë mund të them se sot unë nuk do doja të isha socialist. Në qoftë se ti je socialist, do thosh mbrosh krimin, edhe mjerimin, edhe vesin, edhe shëmtin. Unë nuk jam më një socialist, sepse këtë gjë nuk e bëj dot. Do të vinte koha kur Rama si kryeministër të merrte përgjegjësinë e organizimit të procesit zgjedhor, për të treguar se sa do ta mbante premtimin që dikur kishte bërë solemnisht për garantimin e votës së lirë. Ne jemi këtu për ta udhëhequr këtë fuqi për një Shqipëri europiane,
ku demokracia tjetë realitet, shteti i drejtës tjetë garanci, dhe ekonomia tjetë në duart e konkurrencës lirë, jo në këthetrat e pushtetit, që prek edhe lirinë e zgjedhjeve për të kontrolluar konkurrencën. Hap kutit ose ik deri në fund, deri në ditën e lirisë vërtet zgjedhjeve dhe të vërtetës lirë të popullit sovran. Por cila ishte qasja e tij ndaj votës së lirë kur u vu në provën e organizimit të zgjedhjeve dhe kur pa se i rrezikoi pushteti. Shukri Xhelili ishte kandidati që Rama i prezantoi dibranëve me bujë në fushatën e zgjedhjeve të 21 qershorit 2015. Shukri, hajde vlla. Shukriu ne kemi zgjedh për ta mbështeteni dhe ju, së bashku, ne mund të bëjmë shumë punë për ju, për gjithë Dibrën. Vërteta është që nuk është aq pelivan sa ky i PD-s. Ky është pelivan i madh. Po deshet pelivan, mani atë. Po deshet shërptor, ja ku e keni. Por një vit më vonë, Shukri Xhelili u shkarkua nga detyra pas një skandali seksual. Shukri Xhelili u shfaqi në një video në emisionin të paekspozuarit, duke kërkuar favore seksuale në këmbim të një vendi pune. Pa i kërkuar ndjes askujt, pas një pendes, kryeministri Rama shpalli kandidatin tjetër për të zëvendësuar Shukri Xhelilin në zgjedhjet e pjesshme në Dibër. Kryeministri angazhoi në këto zgjedhje gjithë armatën e shtetit e miqtë e tij brenda dhe jashtë politikës për ta rikonfirmuar pushtetin në bashkinë Dibër. Padyshim që zgjedhjet i fitoi dhe në krye të bashkisë Dibër vazhdoi mandatin kryetari socialist i kësaj bashkie, Muharrem Rama. Por çfarë kishte ndodhur në procesin e zgjedhjeve në Dibër do të shfaqej afro 3 vjet më vonë në audiopërgjimet e publikuara nga media gjermane Bild. Pa një telefon ti rështat të lezit, ti drejtorit të reshtit. Bakë në zërën, tuj... O, reshatin? Drejtorit shkollës, tuj me deklaru votën hapur, të ato se më thës ti qënë poshtë për pjesë, tuj nuk janë shumë të kançme. Deklaru votën hapur atje sa i ke përpësën, nërshë ditë në hanë të regoja e kuflitërë. Reshat e lezaj? Po. Qason të shime të. Të regoj se kuflitërën të hanën. Deklaroj e votën hapur për pësën aty. Se deklaroj hapur për pësën, dhe rrim shefi, dhe vrim e taldët. Në audiopërgjime dëgjohet kryeministri Rama, ministrat e tij, Tahiri, Gjiknuri edhe kryebashkiak si Vangjush Dako apo deputet e zyrtar të tjerë të administratës në manipulimin e votave në Dibër dhe në Durrës. Në këtë material të publikuar konstatohet se zyrtarët më të lartë të shtetit shqiptar realizojnë blerjen e votave me kode kriminelesh e fjalor rruge. Po ti mendon që kemi realizuar piktikën, a? Po për këtu që unë më them që po. Nëse mund të dish pak ose më shumë ose më pak, po tani nga ata që na kanë thënë komisionerët, domethënë jemi plishmëri të mëdha. Komisioneri ke pas top, a? Po. Po e pas shumë mirë. O, gra, burra, qa t'jen? Të do t'ja kujtoni një me një gjithë të dhe që këni pru, si ma zizë këni pru aty. Në qëfë se të më tjenë, si në do t'jenë pru. Nuk du në pjesë. Për këtë arsye, opozita e drejtuar nga Lulzim Basha vendosën djegjen e mandateve të deputetit dhe lambosh karriget në Kuvendin e Shqipërisë. Ju bëjt të ditur vendimin unanim të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë për djegjen e mandateve parlamentare me efekt të menjëhershëm. Më pas, opozita vendosi edhe bojkotin ndaj zgjedhjeve vendore të 30 qershorit 2019. Pas 30 vitesh pluralizëm, Shqipëria i u kthye zgjedhjeve me një parti të vetme në garë. Drejtuesi e emisionit vëzhgues të OSB Odirit tha se nuk kishte vëzhguar kurrë një proces zgjedhor pa opozitën. Nuk më ka ndodhur asnjëherë të vëzhgoj zgjedhje ku opozita nuk ka marrë pjesë në zgjedhje, por ne do të bëjmë atë që bëjmë gjithmonë në çdo proces zgjedhor. Do raportojmë atë që ndodh gjatë procesit zgjedhor.
Zgjedhësit nuk patën ndonjë mundësi reale për të zgjedhur. Në 31 bashki, kandidatët ishin pa kundërshtar, pati pretendime nga qytetarët se ishin në presion nga të gjitha palët. Përplasjet politike çuan në pasiguri juridike. Opozita kishte lënë mandatet dhe bojkotuar zgjedhjet për skandalin e tjetërsimit të votave në Dibër, ku ishte pjesë edhe Damian Gjiknuri. Tërmet. Po, tërmet. Kur u pyet nga mediat nëse do të ndodhte në të ardhmen që opozita të ulej në një tryezë bipartizane me Damian Gjiknurin për të bërë reformë zgjedhore, kryetari i opozitës Lulzim Basha e mohoi kategorikisht. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar nuk merr pjesë në asnjë proces zgjedhjesh dhe në asnjë diskutim për zgjedhje, nuk merr pjesë në asnjë diskutim për zgjidhje politike apo për reforma të çfarëdo formule pa dalë para drejtësisë. Të gjithë ata që janë përfshirë në vjedhjen e zgjedhjeve në bashkëpunim me krimin, fundi i pandëshkueshmërisë politikanëve të lidhur me krimin është kushti i panegociueshëm për t'u rikthyer proceseve politike. Nuk kaloi shumë kohë dhe në fakt Partia Demokratike u ul në tavolinë pikërisht me Damian Gjiknurin. Tavolinës i është shtuar edhe Rudina Hajdari, që përfaqëson një grup deputetësh, të cilët mbetën në Kuvendin e Shqipërisë pas mosbindjes ndaj vendimit të forumeve të Partisë Demokratike dhe plotësuan vendet e opozitës, duke u bërë fasadë e qeverisë Rama. Niveli i kësaj opozite është një tjetër ndëshkim që i vjen Shqipërisë nga listat e mbyllura. Do jem kjo që jam, edhe pse do kem shumë shkopin në ndrota, do kem shumë njerëz që do më ndalojnë, do kem shumë njerëz që do më luftojnë, por ama, dijeni mirë, që qytetarët shqiptar do t'i ngrejnë sytë dhe do më shohin, dhe do e kuptojnë shumë mirë që unë quhem Rudina Azem Hajdari, dhe kjo do shkoj deri në fund, amanet e ti do shkojnë deri në fund, mos e harroni kurrë. Partia Demokratike është ulur në tavolinë me këto dy standarde, Rudinën që përfaqëson opozitën fasad dhe Damian Gjiknurin, që është një nga personazhet kryesorë të përgjimeve, ku dyshohet për vjedhje të votave sipas publikimit nga media gjermane. Tërmet. Po, tërmet. Tërmet. Dosjet 184 dhe 339 janë turpi i zgjedhjeve në 30 vitet e fundit. Aty ku duket qartëzi se si vidhet e tjetërsohet vota përmes presioneve të pushtetit mbi qytetar e pjesëtar të administratës publike, se si drejtues të policisë së shtetit, të arsimit e dikastere të administratës publike, janë vënë në funksion të pushtetit për të tjetërsuar votën me qëllim që mazhoranca socialiste të rikonfirmojë pushtetin. Deri tani askush nuk ka shkuar pas hekurave për vjedhjen e votave. Dosja 184 nuk është planuar të shqyrtohet as nga SPAK-u, institucioni më i rëndësishëm i prodhuar nga reforma në drejtësi. Çështja është transferuar në prokurorinë e Dibrës, në dorën e një prokurori të vetëm, i cili ndihmohet vetëm nga një oficer i policisë gjyqësore. Prej disa muajsh, oficeri i policisë gjyqësore po përpiqet të dëshifrojë 350 sidit e mbetura të patranskriptuara, ndërsa prokurori i çështjes Urim Buci ka kërkuar zgjatje të kohës së hetimit. Oficerit të vetëm mund t'i duan vite, ndoshta edhe dekada për të dëshifruar përgjimet që ndodhen në ato CD, ku përfshihen zyrtarët më të lartë të shtetit. Të njëjtin fat duket se ka edhe dosja 339, ku ish kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako dëgjohet duke folur në telefon me persona të akuzuar si pjesë e grupeve kriminale për tjetërsimin e votave në Durrës në favor të Partisë Socialiste. Do gjumi vrallë Allah, se këta kur ramën dhe kemi net që jeni këtaq. Ha? Qa bërë? Një. Ka e bëjt? Jo. Allah. Si grazet, unë po i tani për në ishëm të ata të quna në të latë. Ja pra të shikë të valemi qima vonë, se jam këtu me quna të unë. Ku jeti? Te i pëteka të pritanit, anë të vitat për të dojtoja po. Kjo është historia e zgjedhjeve në Shqipëri. Ky është fati i lirisë së votës. Gjasat që tavolina e Këshillit Politik të prodhojë një reformë që garanton votën e lirë janë shumë të pakta.
Për çdo mandat që del nga zgjedhjet e radhës, politika ngre komisione të posaçme zgjedhore dhe bën disa korrigjime në kodin elektoral. Më pas vijnë zgjedhjet, vota blihet e vidhet, më i forti merr pushtetin dhe qeverisë me korrupsion. Ndërsa qytetarët varfërohen gjithnjë më shumë dhe natyrisht, politika e ka shumë të thjeshtë t'i blej votën. Duket sikur Shqipëria është dënuar të mos e njoh kurrë lirinë e votës, e të gjitha liritë e të drejtat që burojnë prej saj. Për sa kohë nuk do të garantohet vota e lirë, nuk mund të ketë qeverisje të mirë, nuk mund të ketë shtet ligjor. Për sa kohë nuk ekziston liria e votës, reforma në drejtësi e të tjera reforma të trumpetuara nuk janë gjë tjetër veç se propagandë.